kërish këtë murë. Ti përmënde një loj marveshje o një tentativ për të marvesh një komision të përbashkët këtë mbase, në cilin në komisionin e kaluar, ti vetë ke që në piesë për reformën zgjedhore, e cila teknikisht është një reformë zxed, reforma zjedore është një reformë që duhet bërë vazhdimisht, her pasere, në këptimin vëndi ndryshone. Të, të, për... të them të drejten, unë mendoj që reforma zjedore duhet kjetë një moment pauze dhe për fatë keqë. Kjo është tregu se sa endemike është dhunimi zjedive. Ja? Uh, po nga përkejsojnë raportet njëri mbas tjetërit. Ky është të po, krasojnë një dimi një shqipon falcet. Pyrët e e po me fali, është në këtë rast jo t'i ke shumë të drejtë, vetëm se e, kam një frikt madhe kur bëjmë bizetat në televizion, e, nga që e, unë e kam publikun, o, tentoj t'a të kemo, t'a formësoj, publiku i informuar, pra praktikisht një pjesë të mirë të, një pjesë të mirë të informacioneve, ata i kanë, unë dua të shkoj direkt ke Thelbi, Thelbi është ky, në fakt, dhe pra të prendajan gazdard në studia. Kërkojnë dies për një loj presioni yeah, që, mund, që mund të bëj. Por, për shëmbull, do të duhet ndoshta jot një paus, po base, po ndoshta mund të futen filtra më modern në reformën zjedore, për shëmbull, historia e patronazhimit, historia e blerjes me bang, banda uh, aktive kriminale në për zona të caktuarat Shqipërisë janë jash kontrolit shtetëror, ose ndoshta përshmëllat të ku policia të enton që tjetë pjesë e zgjidhjes që nuk i takon asaj, in underground e kështu më ratë. Pra, nuk mund të përdoret edhe historia e zgjedhjeve që tani nuk ka i madhe i vogë që nuk e di që blijet për t'i futur filtrat fortë, për të apërdorur si komisionet e, e, parlamentare hetimore dhe ja ku bën dy kauzat më da paralele po, dhe kërë ministri nese nuk mund të thotë nuk dua gjasht bashkëpunime katër të merohem, friksohem po ama të tjerat Ajo, atere, një gjë do më thënë, ajo përsan të akon mua dhe unë un kam një, unë përfajsoj një rrymë të mënduar dhe të pruar dhe brënda partijës demokratike jo përshin vetëm përshkak funksionit dhe për shkak si nën kretar, po dhe si deputet apo dhe si politikan Pra, përpiqem që të shkoj drejt zgjidhjeve. Jo thjesht ta ngrej problemin, do unë në fund fare më interesojnë zgjidhjet dhe në këtë moment ka një është një erë favorshme, ka shumë probleme, por për sa folëm për kishim kemi ambasadat që kanë reaguar. Është shumë e rëndësishme edhe lloji velës që ngre, që direkt u mos thyet. Pra, duhet arrihet në rezultat. Uh, duhet të arrinë rezultat me komisionet e timore, se në basit ngrihen, që ky është qëllimi jonë, ato duhet dhe të paset fillon të bëjmë funksionale, të nëzjerim lumin e zi të qeverisës dhe ramës, dhe pas të që më, më tutje në veprimin ton. Të bëjmë komisionet reformës dhe të arrinë konkluzione, po këtu ka një që shumë interesante, duke marë um, um, um pikrish të këpytje juve. Po, mund të bëjnë ende gjëra në litjen patronajimin, për shumë mund të akthejmë një vepr penale uh, patronajimin. Uh, mundet të vëm regullat të tjera akoma dhe më të forta që në kone e kshilit politik, uh, unë kam që një nga 4 antarët e ati kshilit politik të famë i mi që në, në si, si, si kryes, ishte ekstra parlamentar, po funksionoj, prodhoj dhe një marveshje, prodhoj dhe një ndryshim të rëndësishëm në kodë zjedorë dhe në ligje tjera, dhe më pas nuk doli kret nga shina të gjithë kjo punë, sepse u bë një ndryshimi kushtetuzi një anëshëm nga rama që ndryshoj sistemi zjedorë. Por ne atër e vumë që shtetit mos të të abuzojnë zjedhje. Problemi kryesor sot në zgjedhje është shteti që hyn si një tank dhe spartallon çdo gjë. Ëh, uh, kur ndoim rregullat e zgjedhjes për të kuptuar ëh uh, uh, shikuesit në këtë moment kurtoheni shteti, administrata. Administrata që përdor si patronazhim për të blerë votën, për të ushtruar presion, për të bënë favore. Pra, at, nuk ka asnjë band, nuk mundet të arrijë të blej vota aq sa blen gjithë sistemi i patronazhimit i administratës. Ta bëjmë një logaritë si e shfare, kemi mbi 180.000 punojës shtetërorë.